Përshëndetje, mirë se erdhët dhe sot në një gotë roze. Sot do të flasim për atë që shumë e quaj një loj shumë serioze. Është një loj pasi ka të bëj me aktrimin dhe është shumë serioze pasi ka shumë komponent që e bëjnë atë të plot duke e kthyer në një vepër të mirë fill arti. Do të flasim për filmin dhe sigurisht për eventin më të rëndësishëm të tij, çmimet e Oscar. Por më parë do të ndjekim një material të shkurtër për çmimet Oscar, do të rikthehemi më njëherë në një gotë roze për të diskutuar me të ftuarat tona. Everything Everywhere All at Once dominoi në çmimet Oscars të këtij viti me 11 nominime. Filmi ja doli të rëmbente 7 çmime të mëdha, duke përfshirë edhe çmimin më të rëndësishëm të mbrëmjes, filmi më i mirë. Michelle Yeoh u bë gruaja e parë aziatike që mori një Oscar si aktoreja më e mirë protagoniste. Brendan Fraser mori çmimin për aktorin më të mirë për interpretimin e një obezi në përpjekje të rilidhej me vajzën e tij të larguar në The Whale. Ki-Hwai Kwan fitoi aktorin më të mirë në rol dytësor për interpretimin e tij në Everything Everywhere All at Once. Jamie Lee Curtis, vajza e legjendave të Hollywoodit, Janet Leigh dhe Tony Curtis, fitoi aktorin më të mirë jo protagoniste në Everything Everywhere All at Once. All Quiet on the Western Front, një adaptim i romanit të Erik Maria Remarque për jetën në Llogore gjatë luftës së parë botërore, mori 4 Oscars, duke përfshirë çmimin për filmin më të mirë ndërkombëtar. Pretendentë të tjerë kryesor përfshin Pinocchio, muzikalin stop motion të Guillermo del Toro, i cili u shfaq filmi më i mirë i animuar, si dhe Woman Talking, i cili fitoi skenarin më të mirë të adaptuar për Sarah Polley. Të nominuar për filmi më të mirë të këtij viti përfshinin filma si Triangle of Sadness, Tar, por edhe Top Gun Maverick dhe Avatar The Way of Water. Jemi rikthyer pasti materialin në një gotë roze, ju e keni kuptuar tashmë, do të flasim për Oscar, për çmimet Oscar. Kam të ftuar në studio dy zonja të mrekullueshme, të cilat më kanë zbukuruar shumë studion e një gotë roze. Kam zonjën Rovena Rozhani, gazetare dhe autore. Faleminderit, mirë se erdhët në një gotë roze. Dhe miken time, gazetaren dhe autoren Elda Laze. Faleminderit Elda, mirë se erdhët në një gotë roze mbas disa muajsh. Pse? Ka filluar shumë kohë më parë Rozea dhe ti ende s'më ke bërë qokën. Po, kush më ftoi mua? Megjithatë, sot që të ftova ai pive, ja tregota përpara se të fillonte emisioni. Po, harrove që janë dhënë në studio, se prezantova. Ari, më fal. Kemi dhe Ari Mataharin ose Ari Dëshmitarin në studio. Shumë faleminderit. U mendoj të futemi direkt në temë, sepse ky është një event që Hollywoodi mbahet për çmimet Oscar. Everything Everywhere All at Once ishte filmi që mbizatëroi çmimet Oscar me 7 çmime të fituara. Por a ishin të merituara të gjitha këto? Apo ishin ndonjë film që i rëshkiti Hollywoodit? Shiko, nuk bëhet fjalë për Hollywoodin në këtë rast, bëhet fjalë për Akademinë Oscarit dhe për mbi 6000 anëtarë, të cilët janë aktorë, skenarist, regjizor, janë gjithë ata që bëjnë fotografie, kostumografi, të gjithë ata që bëjnë shoqatat e tyre, sepse nëpërmjet shoqatave adurojnë, edhe të gjithë këta që përbëjnë, domethënë bëjnë industrinë e filmit dhe në fund i japin edhe votat e tyre, votojnë për filmat. Pak e vështirë të hedhësh poshtë gjykimin e 6000 anëtarëve, por unë besoj që i pati çmime të merituara. Do të thonë unë qëndroj me atë votim që është bërë. Dhe me atë vlerësim që gazetarët e specializuar të kinemas, të BBC-s apo të medjave të tjera të huaja, thonë që ky Oscar në edicionin e 95 ishte një shuplak për Hollywoodin. Do ta diskutojmë ndoshta edhe pak më gjerë kur të flasim pak më shumë. Shuplaka e vitit kaluar. Jo, shuplaka, jo, nuk ishte shuplaka Will Smith, sigurisht, nuk ishte ai skandali. Në ka të kundërt madje, mbrëmja dukej shumë e ëmbël, e pa, ishte një trajtshme, pa skandale. Jimmy Kimmel në fund tha, unë nesër në mbrëmje do të vazhdoj talk show-un tim, do më thonë e bëri sikur ishte një tjetër mbrëmje pune, ajo që bëri në Oscar dhe asgjë më shumë se sa kaq. Gjithashtu Jimmy e përmendi pak. Gjimi përmëndi shpullon, por kjo shpulla që themi ne, kjo shuplaka që themi ne, është shuplak në një rafsh tjetër, nuk është shuplaka fizike, është shuplaka që filmat indi, filmat e vavarur, japin filmave komercial të Hollywoodit. Të pak të në kështu kuptua dhe kështu është interpretuar nga gazetarët e specializuar të kinemazën. Ata thani ishte një mbrëmje kaq e bukur, kaq e pajisht, kaq e ëmbël, por që në fund ishte
e ja dha një godit e Hollywoodit me filma, dhe i veçmimet se si u dhan, sa mbetën pa çmime, dhe çfarë morën, tre filmat më të ndjekur në arkëtime, Top Gun, Avatar dhe Black Panther, që ishin janë goxhata arkëtuar dhe të ndjekur nga publiku, morën vetëm një Oscar. Mos ndoshta është një film që do të harohet shpejt ky, pra jo si ato filmat që jemi mësuar të jenë fitues edhe të fliten për fliten, edhe të shihen edhe pse vitet kalojnë. Danielot, se kështu quajnë tani të dy regjisorët që janë njëkohësisht edhe skenaristët e filmit. Danielot po shënoi një etapë të re të filmit me këtë multiversin që thon, me lëvizjet që kanë bërë dhe kanë përshtypjen që janë shumë afër edhe zhvillimit teknologjik dhe rrjeteve sociale dhe mënyrën se si e perceptojnë dhe kanë ndërtuar të gjithë skenarin, të cilin po rritur së vërtetë se kanë shkruar që në vitin 2010, kanë filluar të shkruajnë që në vitin 2010, i thon gati 10 vjet po themi, s'po llogarisim 3 vitet e fundit që mund të jenë produksioni, filmi, xhirime etj etj. Dhe kam përshtypjen që ky film do të rri pak më gjatë se çfarë mendojmë ne, sepse brendia, pavarësisht formës që është pak e çuditshme, shpejt, ku vetë Michelle Yeoh ka gati 8 personazhe, domethënë luan 8 jetë të ndryshme të saj në 8 universe të ndryshme. Ka në thelb dramën e emigrantëve, ka në thelb dramën e konfliktit nën bi, ka në thelb dramën e konfliktit grua-burr. Personazhet flasin në disa gjuhë midis tyre, mandarin, gjuhë tjetër, dialekt tjetër, aziatik, anglisht, etjerë etjerë. Vajza është lesbike, ka një tjetër problematik, do të thënë kanë ngërthyer kaq shumë probleme aty brenda, saqë çdo kush mund ta gjejë veten dhe edhe nëse vdes një nga këto problemet sociale apo fenomenet apo çfarë jetojmë ne, për shembull marrëdhënia konfliktuale nën bi nuk mbaron, nuk shteron asnjëherë dhe do të jetë aty. Por unë besoj që do të rrinjë çik gjatë si film, do të rrinjë çik gjatë. Oh, Elda pati ky film pati po. Jo, desha të shtoja diçka për këtë filmin, edhe pse mendoj unë që e dominoi mbrëmjen e Oscarve. Është realiteti në cilin neve jetojmë. Do me thënë, neve prej, juve thatë që në 2010-ën, por kjo puna e njerëzve që kanë filluar të besojnë tek shpirti, tek subkonshienca, dhe gjithashtu nga ana tjetër zhvillimi i teknologjisë që ka qenë në hapa maramendës, ka bërë që ky film të jetë realisht, duket multivers, por neve po jetojmë në realitet të tillë. Do me thënë, neve jetojmë me këtë realitet, do me thënë, është shumë afër, pra nuk të duket më çudi, nuk të duket më një film surreal. Pra dikur para shumë vitesh mund të dukej si një fantazi, fantashkencë. Siç ka qenë Inception për shembull. Kurse sot, kjo vjen më e thjeshtë, kjo vjen më e thjeshtë, nëse shef personazhin Evelyn shkon në univers tjetër dhe ai univers, një nga universet e saj është jeta që ajo kishte dashur të bënte. Po pra, dhe të gjithë njerëzit kanë një jetë që është që i rri. Po jetojmë në kohëra ku flitet për shpirt, ku flitet për subkonsciencë, ku flitet për fushë magnetike, ku flitet për ca gjëra që më përpara ne nuk e dinim që ekzistonin. Që ekzistonin e vërtetë është. Mund të mendoje si diçka, domethënë, surreale, ti mund thoje që kam një energji të mirë me këtë njeriu. Pse çam jep më përcjell energji pozitive? Por kjo energjia pozitive dikur duke utopi, dikur duke si një gjë, domethënë, dikur neve edhe horoskopin e konsideronim si një gjë, ame. Ndërsa sot po flitet për pikërisht për këtë energjinë mes njerëzve, po flitet për këto realitetet paralele, po flitet për shpirtin, po flitet për jetë paralele, po flitet për jetë më të më parshme. Dhe duke qenë i tillë, mendoj që ka sjell realitetin ku neve po jetojmë. Kurse për sa i përket që dominoj me 7 çmime, mendoj që ishte i mbivlerësuar. Ta, këtu më dole në shteg, 7 çmime të fituare, a pati ndonjë prej tyre të pa merituar si pas mendimit tënë dhe cilat ishin të merituara? Për mendimin tim nuk e di, e mori montazhin më të mirë? Po, e mori editimin. Që mori montazhin më të mirë, nuk e meriton të. Sepse montazhin më të mirë e meriton të pa diskutim, filmi Elvis. Më fol pak për filmin Elvis. Po, pra, të kam. Se të bëjmë mjë si ajo puna elefanti, që sa vise për elefanti, më fol pak për elefanti. Më flasë, për që duash? Jo, të vazhdojmë këtu njerë të këtëshmimet. Montazhin nuk mendon ti që e meriton të. Shiko, neve jemi njerës që neve, unë edhe më lejo të flasë me ti se të kam në kesh. Fol me ju, më mirë. Me ti, me ti, me ti. Duke shumë një zotëri inderuar i televizionit, bashkë me ju, zonjush inderuar. Faleminderit. Pra, neve punojmë në televizion. Neve, unë kam një emision që rri tek dhoma editimit rri vetë.
Dhe ne vedim shumë mirë sa rëndësi ka montazhi. Pra, ke xhirime në terren, ke dhe montazhi ose ta ngre filmin, ose sigurisht është një komponent shumë e rëndësishme në për film apo dhe në televizion, sigurisht është art në vete. Është art në vete. Dhe ajo që kam parur me filmin Elvis, më beso, un kam qenë në kinema, mezi e kam pritur një. Un kam një vit, un prisja vetëm lajmet për Elvis. Të them të drejtën, filmin Elvis ende nuk e kam parë. Është një mrekulli. Un e kam parë në kinema Rozi. Dhe ai film, vetëm nga montazhi dhe më beso për këtë, un pata një gjendje emocionale, më vinte të ngrihesha, të ngrepesh, vetëm nga montazhi, vetëm nga kombinimi i energjisë, i muzikës, me pamjet, me imazhet, me ato zhurmat e turmave, sepse flitet për autobiografinë e Elvis Presley, po. Dhe ka pas momente, domethënë ai momenti i parë që ky prezantohet me publikun, ma do mendja që këtë moment nuk e ke humbur dhe ti, që e jep një moment. Ka qenë në trailer? Ka qenë në trailer. Ka qenë në trailer. Po, që unë kam parë trailerin. Do të thonë mënyra e të xhiruarit, mënyra se si vjen kamera te ky njeriu, se si muzika ngrihet bashkë me këtë njeriu dhe se si ti duke e ndjekur dhe ngrihesh bashkë me ato, mendoj që ky është montazhi. Është shpirt më vetë. Absolutisht, unë kam parë filmin që fitoi. Dhe realisht kishte një editim shumë të mirë. Shiko, ka editime profesionale shumë të mira, ka editime që më beso të fusin energji brënda. Unë po të them, në momentin që ti e shikon këtë film, i meritonin këto 7 çmime? Këto janë të diskutueshme. Nëse cili kanë, më thonë, shije personale? Janë shije personale, janë votuar nga profesionistë, nuk diskutohet, por mua do më kishte dashur, do kishte dashur që Fablemans, për shumë, Steven Spielberg të kishte pasur një çmim. Kush është një film që ju e vlerësoni më shumë nga të gjithë? Përveç filmit që fitoi. Për mua është pak e vështirë se unë shoh të gjithë filmat që gjej, të gjithë filmave ju gjej nga një gjë të bukur që sepse janë derisa kanë arritur për nominim Oscari, i ke të pa diskutueshëm, edhe janë 10 filma, janë përzier gjinit. Ajo që ndihet ndryshe nga vitet e shkuara është fakti që dy filma si Elvis, Blond, që sjellin dy ikona të muzikës edhe të kinemasë amerikane apo të epokës së ardhme. Një film si Spielbergu që është një letër dashurie për kineman, dhe që është pothuajse le të themi si një letër dashurie që ishte Hugo apo Artist, The Artist që fituan Oscar në vitet përkatëse. Çuditërisht, këto tre filma që nga gjithë tipologjia e çmimeve që janë dhënë në vitet të shkuara në Oscar, duhet të kishin marrë minimumi një Oscar, nuk morën dot asgjë. Ka ndryshuar diçka në gjykimin e Akademisë dhe ka shkuar në këtë film që në fakt doli. Nuk doli kështu si papritur. Në Golden Globe, ky film që mori 7 Oscar nuk është se ishte i spikatur. Madje për të mos thënë ishte diku aty mes nominimeve të tjera, nuk pati ndonjë spikatje të veçantë. Por mos harroni që Golden Globe ka gjithashtu edhe disa pasohet nga disa çmime të tjera, çmimi i shoqatës së aktorëve, çmimi i shoqatës së producentëve, skenaristëve, regjisorëve etj. Etj. Dhe pikërisht këta që janë pasaj dhe anëtarë të Akademisë e ngritën shumë fort këtë film. I pëlqyen Danielët, i pëlqyen mënyrën se si e shpjegonin evolucionin, se si ndërtuan mbi brenda çdo njeriu ka gjithmonë një ide si do të ishte jeta ime nëse unë do të kisha bërë këtë gjë. Për shembull, dhe ata luajtën me këtë. Kështu që kjo gjëja, kjo ideja që si do të isha unë nëse do të kisha marrë një drejtim tjetër ose nëse nuk do të bëja këtë, po do të bëja këtë, është e çdo njeri, është e pashmangshme. Sa do i kënaqur të jesh me jetën që ke realisht, gjithmonë të tundon ajo if, ajo çfarë, po sikur të kishim bërë një gjë tjetër. Dhe vetëm kjo për shembull është një ngacmim që i kap dhe intrigon edhe e zhvillon për te se pasaj që tha dhe Hilda, gjërave të tjera që janë zhvilluar në këtë dekadën e fundit, e mban mbërthyer dhe jep shumë mish dhe gjak skenarit. Domethënë e bën reale, bën të prekshëm, edhe pse ajo që ti shikon është ndrimi imazhesh shumë i shpejt, është një çoroditje në kuptimin që thua ore iku në univers, është fantashkencë dhe komedi, arte marciale, por po ta shohësh pak a shumë është edhe diku si jeta diku në një nga jetët që ka Michelle Yeoh si Evelyn, është pikërisht jeta e Michelle Yeoh që nisi për balerinë dhe pastaj u mor me artet marciale dhe kaloi në kinema sepse pati dëmtim në këmbë dhe u detyrua ta linte karrierën si balerinë ndërkohë që studionte në Londër. Aktorët aziatik këtë vit ishte hera e parë që shumë aziatik fituan Oscar në të njëjtin vit. Ishte dhe aktori Kwan, do të shkëpusim, i cili është aktori i parë i lindur në Vietnam, që fitoi një Oscar.
Mendoni se kjo ishte një politik e ndjekur nga vlerësuesit, apo ishte thjesht një rastësi? Kush do më përgjigjet? Shiko, filmat, për të thënë, filmat aziatik janë shumë të mirë. Filmat korean bahen, do më thënë, ndërvite, jo tani. Seven Samurai janë, është i 1950-ës dhe është një nga filmat... Ke parazitin më të fundit. Janë, do më thënë, ke parazit që ishte, që fitoj Oscar. Edhe ai dominoj. Do me thënë, filmat korean kanë qënë gjithmonë, kinematografia koreane është një nga kinematografit më të zhvilluara në botë. Do me thënë, konkuron me Hollywoodin. Dhe përsa i takon shikueshmërisë dhe përsa i takon edhe vlerësimit në faqet ndryshme ku vlerësohen filmat, është nga më të vlerësuarat. Kështu që nuk është fare rastësi që kemi aktor aziatik. Atë momentin e aktorit i cili i dedikoi çmimin nënës së tij, regjia nëse na e mundsoni ta shikojmë në LED atë momentin kur falenderon nënën e tij për marrjen e çmimit të Oscar, në një moshë relativisht jo shumë të re, ëh, fitoi këtë çmim. Ja tek është. My mom is 84 years old. And she's at home watching. Mom, I just want an Oscar. Un kam qar personalisht kur e pash për herë të parë. Shumë fjalimet nuk prekse. Shumë prekse, po. Shiko, ai ka gjithë media të nesëmën i kushtoi një vëmendje shumë të veçantë aktorit që ka qenë fëmijë në Indiana Jones. Ka luetur me Harrison Ford, edhe kur u dha çmimi i filmit më të mirë Harrison Ford ishte aty dhe kanë bërë foto, me Steven Spielberg gjithashtu sepse ishte regjizori. Jeta e tij është një dramë vërtet, ikur në një kamp refugjatësh, ndarë familja... Pak në fillim të bëtë monologu që mbajti. Po, ndarë familja, ky ka ikur me tijatin, ndërsa pjesa tjetër e familjes me nënën, dhe pas gati 9 vitesh në vitin 79... Që do thot, asgjë nuk është e pamundur, një ditë, edhe pse ti je një, do me thënë, një njeri jo... Një njeri vjen nga një vënd i vogël, s'mund themi, por... Po nëjse, je një emigrant. Emigrant? Dhe vitet kalojnë dhe dikur, ti rëmben çmimin Oscar. Shiko, ky Oscar ka një karakteristikë shumë të veçantë, ky edicion, sepse jo vetëm Ke-Huy Quan, po edhe Brendan Fraser, edhe Michelle Yeoh, janë të tre, po ti shosh aktorë të cilët kishin mbetur në hije, nuk ishin në listën atë aktorëve të preferuar të regjizorëve, apo producentëve, apo skenaristëve, apo atyre që merreshin me filma. Dhe të tre këta patën një kapërcim shumë të fuqishëm me rolet që morën. Dhe dolën dhe shkuan deri në Oscar. Dhe emocioni i tyre, sidomos i këti aktori, dhe më thënë, është shumë i fort. Ma dje edhe në ditët më pas, kjo thosht të vazhdoj, dhe të mos e besoj që unë kam fituar Oscar. Dhe gjithmonë kisha për shumë vite, pasi ishte një aktor fëmijë në tre filma, dhe shumë i famshëm. Hoqi dorë nga aktrimi, sepse nuk po gjente do të më rolet, dhe ishte thjesht ose një dublant, ose asistent regjizor. Dhe vetëm kur ka parë filmin Aziatikët e Pasura, mos gaboj, atëherë është kthyer dëshira dhe ka thënë, po pse unë të mos e provoj dhe të rikthehem në aktrim. Doja të mbetesh pak tek ceremonia. Gjatë viteve ka ndryshuar shumë gjëra, por këtë herë producentët zgjodhën që mos ishte tapeti kuq, por në ngjyrë shampanjë. Pse kjo zgjedhje? Organizatorët e akademisë, po këtu në ato, ata kanë shpjeguar për bërë një dallim midis ditës, domethënë, sepse aty kur fillon në Dolby Theater është ditë me diell. Në momentin që fillon parakalimi në tapetin e kuq. Dhe kanë dashur të bëjnë. Pas 6 dekadave ka ndryshuar. Po, 6 dekada ka qenë tapeti kuq. Vim në shampanjë tani. Por tani ata e menduan që të bënin një kalim nga ajo ecja në ditën me diell, ku diun në pjesën e mbrëmjes. Dhe kështu e kanë dhënë shpjegimin në media, sepse më tepër. Mendon që humbin çik bukurinë se ne me zor prisim atë tapetin e kuq. Jo, ato prapë ashtu e quajtën, po nuk e di se Elda i shikon çik më me kujdes këto vjetra. Se kjo pjesa e veshjes, atë do thoj, ajo që mua më pëlqen është që u kthyem te tradicionalja. Pra nuk pati te klasikja. Meshkujt ishin të veshur, me do të flasim dhe për veshjet. Absolutisht. Jo, janë jo, thelbi ishte klasika, shiko, unë jam Oscar është Oscar. Pra nuk duhet të cënohen për hir të klikimeve, se është bërë kjo puna klikimeve, është një çmenduri e madhe. Oscar janë Oscar. Ajo që mua më pëlqeu ishte që nuk ishte incidente, nuk ishte shuplaka, nuk ishte shpulla, nuk ishte, të më thënë, incidente të këti lojë, nuk ishte batuta që ngele në mëndje për keq, pra që kanë një impact negativ që ka ndodhur në të shkuarën. Ajo që, le të themi, ishte pak më
që doli pak jashtë formatit klasik, ishte vetëm interpretimi Lady Gaga-s që doli pa make-up edhe doli... Mirë, presim gjithmonë çudira nga Lady Gaga, edhe pse vitet e fundit sikur është stabilizuar pak në paraqitjet e saj. Shiko, po nuk kërciste si gjë, nuk kërciste, se herët herë të tjera Lady Gaga ka qenë në Oscar me doreza, që ishin doreza si doreza si këto doreza që lajmenët neve. Në gjithçka klasike. Ja ku kemi Lady Gaga e ndjekim në letë, me Versace e veshur, si du duk veshja, Elda? Super, është super, kjo është një nga fustanet që ka prezentuar Versace para një... Unë mund të them që kjo është një ndër veshjet më të bukur atë Lady Gaga-s që ka kaluar në tapetin shampajnë të çmimeve Oscar. Mendoj unë, është shija ime personale. Kishte sponsor Oscar i këtë vit, sa sponsor a ka patur? Kemi parë. E pa mundur të bëhet Oscar i pa sponsora? Po, sigurisht që kanë... Të gjithë. Si e mendon Robena? Besoj që janë, gjithsesi, Oscari në vetvete është institucion, kështu që i mban të gjitha. Të ishin disa nga luket që u prezantuan. Duke qenë që jemi të sponsor atari, bëhet dot Rozea pa sponsora? Do të kalojmë pak një hapësirë të shkurtër publicitare, kthehemi pas pak, do të flasim për Oscar. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë në një gotë të roze, flasim për çmimet Oscar dhe do të ndalojmë tek paraqitja, tek dukja e jashtme. Ishte Bleona Shereti në tapetin shampanjë si për herë, për mendimin tim Bleona shkëlqen. Bleona shkëlqen, nuk e di, pse? Nuk të pëlqeu Bleona këtë vit? Jo, një statuj. Unë e kam humbur këtë pjesë, të them të drejtën. Ja, ja tek e ke. Shumë mirë. Si do duket? Një perl. Bleona është fill gjithmonë. Sigur ka dalë nga një guas këdeti. Elda, si të duke ty? Ti dhe Perl, tjetër? Shumë e bukur është. Do preferoja mos e kishte atë kolanën në qafë, edhe do ishte edhe vëthët, mund t'i kishte shmangur, sepse ka shumë ngurë të fustani, kurse fustani është një mrekulli. Leona, vazhdo me linja perfekte. Shiko, mua më ngjan pak her pasere me Anjolin Joli. Nuk e di, është vetëm mendimi im, ka një hije. Ka një hije. Po flet, nuk e di pse nuk flet. Po flet, jo, unë ta nuk po e shikoj. Mua më pëlqejnë rruzat, them drejtën, po këto janë çështje e shijesh, po Elda është më. Jo, jo. Elda më pëlqejnë si perla, aty më pëlqen ajo pjesë, më duket që i rrimi sepse ka qafën që ja mban atë pjesë. Për qafën është i ngarkuar fustani. Kur është aq i ngarkuar fustani, nuk është nevojë. Megjithatë, unë do thoja që vitet e tjera veshjet i ka patur më të spikatura, nuk e di pse nuk shumë ngarkuar këtë vit. Do të vazhdojmë të flasim për veshjet, nuk e di Regjina nëse kemi foto të tjera të personazheve publik të cilët kanë shkelur tapetin shampanjë të Oscarit. Ja ku jemi këtu, Elda? Modelja e famshme. Shikoj, veshjet, ajo që më pëlqeu mua ishte që dhe veshjet ishin klasike, pra nuk ishin guxuar. Që ndrojmë gjithmonë tek Goldi. Çfarë dominoi këtë vit? Të thash, klasikja. Por që nuk kishte në një gjë klasikja, që do të thotë që nuk kishte egzagjerime, nuk kishte tendenca, nuk kishte për shumë shofim që ngjyrat janë e barda, e zeza, metalizato, e kuqa pa tjetër e kuqa, po këto janë ngjyrat. Këto janë gjyrat, kanë qenë të pastra. Të pasteli këtë vit, më tepër. Prerjet përgjithsisht kanë qenë të pastra, një ngjyrshe, se këtu shohim kombinimin, për shumë të Jessica Chastain ka edhe të bardhën, le të themi të shndritshmen me të zezën, po të shikoja një pjesë e mirë e atyre që parakaluan në tapet kuq ishin në një ngjyrshë dhe shumë të pastra. Më thonë, copa pa dizenjo, pa shumë bule, vetëm bule që mund të shikosh në... Nuk le, do me thonë, dizenjo është një... Ndryshe, ishin shumë të pastra se sa për shumë në ceremonit e tjera. Ose të pak të më kryuan mua këtë përshtypje sepse dhe ngjyra e tapetit e jep më mirë kontrastin e fustanit. E kontrastin. Shiko, po meshkujt ishin këtë vit. Meshkujt ishin bardhë zi, tuksedo ishin klasik. Por do të thoja që për sa i takon veshjeve, që the nuk për dizenjot, nuk pe dizenjo, ka një dress code që nuk i lejon. Pra në evente të këtij lloji lejohen ka disa i vjen një dress code bashkë me një dress code për make-up, një dress code për veshjet, një dress code, më fal, një ca këshilla për make-upin, për veshjet, pra dizenjot nuk rrin. Do me thëmë ka një limit të caktuar, deri ku mund të arrin stilistët dhe cilët veshin yjet e Oscar. Kush ishte për ty veshja më e bukur, Elta, këtë vit? Lady Gaga, me Versace. Lady Gaga, Arvina?
Unë i preferoj pak a shumë të gjitha, nuk kam në një preferencë. Jessica Chastain të rrhoqi pak më shumë vëmendje, vetëm një këngëtar që ishte ullur në publik, nuk është se më pëlqeu, dhe pashë kishte pastaj edhe reagime në rrjetet sociale, sepse kishte veshur një fustan me një variant velloje të gjatë, që nuk e di çka ndodhi ata të shkretët që ishin mbrapa dhe se si kanë parë. Ajo ishte pak kështu, do të thonë, ajo ishte shumë e bukur po ta shikoni në tapet, por ishte totalisht jashtë çdo lloj norme, nëse ti ulesh aty dhe jam shumë dakord, Rovena, sepse diku lexova një status, nuk e di se kush e kishte shkruar për t'i cituar emrin, por lexova sa keq të marrësh një bilet Oscari dhe të mos të shikosh asgjë. Kanë reaguar edhe ata që i ndjekin Oscar, që kanë faqe, domethënë çfarë janë jashtë fansat etj. Kanë reaguar dhe kanë thënë çfarë është kjo, madje kanë quajtur një çik edhe të pasjellshme në mënyrën se si i ka zënë vëmendjes, se si është lejuar dhe pikërisht ka qenë aty në sallë dhe kalonte. Kjo më ka bërë vështirë dhe një pjesë mos gaboje një aktore që mbante dhe maskën dhe në momentin që ju afrua Jimmy Kimmel e hoqi, mos gaboj Jessica ishte, nuk e mbaj mend mirë, që vazhdon të dhe mbante maskën për shumë brënda në ambientet, në gjithë publikun, edhe pse nuk ishte një gjë. Ishte pastaj momenti që Jimmy Kimmel nga cmoj pak Malalën. Po, edhe ju... Malala ishte realisht shumë në siklet. Ari, mos largoni nga veshjet, se do kemi një insert për veshjet. E, kështë shumë barën me veshjet edhe nuk i kalon. Kush u vesh më keq, Elda? Nuk është se, nuk më. Kishte një 3-4 fustana që ishin për mendimin tim të tmerrshëm. Rovena, ti gjatë të vet? Unë nuk i vesh më re këtyre. Ari, nuk mendoj që kishte asnjë veshje të keqe, më thënë. Për mendimin tim ishin një 3-4 që ishin të tmerrshëm. Ka gjithmonë një klasifikim, domethënë. Si çdo gjithmonë. Po për të informuar më tepër për veshjet më të mira dhe më të këqija që kaluan në tapetin shampanjë të doja të thoja një gotë roze sa mirë do ishte, por ishte në tapetin shampanjë të çmimeve Oscar. Do të ndjekim një material, do të rikthehemi në studio, do të vazhdojmë flasin për filmat Oscar. Disa nga veshjet që janë cilësuara si më të mira të çmimet Oscar janë Zendaya në Valentino Couture 2022, lehe moderne dhe klasike në këtë kohë, një pamje e re e ma gjepse se Hollywoodit të vjetër. Gemma Chan në Valentino 2019 është stil, duket komode dhe ka gjepa, një nga veshjet më të mirat ati viti. Julia Roberts në vitin 2001, fustani Valentino bardh e zi, kadife dhe saten, ishte klasik dhe elegant atëherë dhe është ende i përjetshëm edhe sot. Natalie Portman në Dior në vitin 2022. Natalie Portman dhe Dior janë tashmë një kombinim fitues, por për Oscar 2020 ajo ngriti shiritin për modën e shfaqeve të çmimeve me një deklaratë të fuqishme. Ajo kishte veshur një fustan Dior me një pelerinë të ngjashme të qëndisur me emrat e regjisorëve femra, mod për bëjeni feministe. Por, me të njëjtën kohë, kritikët kanë cilësuar edhe disa artistë me veshjet më të këqija në Oscar. Ajo që u vure më së shumti në tapetin e kuq të 2015-s ishin patyshim dorezat e kuqe të Lady Gagas, të cilët nxorën shumë meme, duke cilësuar si paketa e pastrimit të Lady Gaga. Saint Vincent rrezikoi në ndarjen e çmimeve Oscar 2018 në këtë pamje të Saint Laurent. Është vështirë të urresh diçka nga shtëpia ikone modës, por kjo veshje në këtë event madhështor nuk pati vëmendjen e duhur. Bjork, veshja me mjellën e artistes islandeze Bjork është ikonikja në listën e të veshurve më keq në çmimet Oscar. Pamja është dizenjuar nga stili Maqedonas Marian Pejoski, i cili në fakt bëri dy kopje të tij pasi nuk mund të pastrohej kimikisht. Faith Hill, veshja këngëtares për ndarjen e 74 të çmimeve Oscar, gjasonte si shpërthimi një torte në formë ulberi. E tillë është cilësuar nga kritikët të cilët janë shprehur. Nuk jemi të sigur se çfarë bëri Hill të vendosë për këtë pamje, por pa dyshim nuk do të kalohej pa u vizituar lehtë nga ne. Uma Thurman, aktoria duke si po mbytej në fustanin e saj në ceremoninë e 76 të çmimeve të Akademisë. Dhe pyetja më e shpesh nga kritikët ishte: a janë pjesët e qëndisura me ngjyrë ari dhe blu mbetjet e një eleku? Ne jemi ende të hutuar. Kemi ndjekur të veshurat më mirë dhe më keq në çmimet Oscar. Ari, patë një moment se që diskutove për Lady Gaga në gjatë insertit? Në rjetë patë një reagim që Lady Gaga, kur u rëzua operatori, u këthy e kështu furishëm. Mirë po, a i këthimi edhe në media është komentuar si
që mund ta bënte edhe në jetën e përditshme, por edhe e stisur sepse ka një vëmendje shumë të madhe. Mund ta bënte Lady Gaga këtë? Për vëmendje. Për përditshmëri ose për vëmendje? Shikoj, Lady Gaga bën gjithmonë gjëra për vëmendje, nuk është ndonjë çudi. Do të thonë, ajo e ka nisur karrierën duke tërhequr vëmendjen me veshje. Ka veshur një copë mishi. Mishi, ajo ka qenë. Dhe ajo kështu fut në treg. Pra ajo u fut në treg me gjëra që kërcasin, pra që ishin jashtë normave. Pra e njef, si me thënë, tregun. Nuk mendoj që një star si ajo do mundet të bëndi i veprim. Po, kush bën zhurmë në tapet, mirë është, ta bësh atë zhurmën. Ja, fol me një star. Jo, jo, nuk e baj vetëm për star. Po, është një gjetje, ka ndodhur ajo gjëja, çdo kush do ta bënte, nuk e di a do ta bënte në jetën e përditshme se unë s'mund të hy në lëkurën e personazhit. Por mendoj që në atë moment e kanë ndjerë dhe e ka bërë, Elta do ta bënte kushdo, por në jetën e përditshme. Po nëse shikon videon, domethënë ai rrëzimi ka ndodhur diku 5 metra pas shpinës së Lady Gagës. Dhe pikërisht prandaj them. Dhe farmi mund të ishte burra aty të çoheshin, tash një grua me brazë. Rovina, sfida në Oscar ka qenë gjithmonë mes 5 kandidatëve. Këtë vit është dyfishuar. Do thoja vitet e fundit, më shumë, e kam bërë që janë kandiduar nga 10. Ky është një ndryshim që ndodhi këtë vit. Ky është ndryshim që ka ardhur vitet e fundit dhe e ka tentuar të thyjë, domethënë këto çmimet e tjera që ndajnë gjithmonë komedinë dhe muzikalin në një kategori, edhe dramën në një kategori më vete. I ul pak ato mundësitë për të dhënë për të dhënë dy filma më të mirë, sepse thua filmi më i mirë në gjininë e komedisë apo të muzikalit dhe filmi më i mirë në gjininë e dramës. Kështu që e bën pak më të vështirë sepse i fut të gjithë filmat në një kategori të vetme dhe filmi më i mirë pavarësisht gjinisë thjesht lufton mes atyre të 10-ve ndahet dhe nuk shihet më nëse është fantashkencë, komedi, muzikal, dramë, horror apo ku diun çfarë tjetër. Po filmi me metrazh të shkurtë do të ndalojmë pak, për shembull filmi iranian. Ishte mjaft interesant me një temë që sot është shumë e përfolur. Film që ka fituar Tirana International Film Festival dhe ishte pikërisht ky event që e shtyu drejt Oscarit. Do flasim pak për këtë film. Të them të drejtën, nuk kam pasur mundësi që ta ndjek. Duke qenë që ishte pjesë e TIFF-it, do kisha dashur që të fitonte dhe të ishte, sepse sigurisht do t'i jepte një impakt shumë të mirë edhe festivalit që zhvillohet në Tiranë, absolutisht festivali ka. Do t'i jepte kredite të mëdha, po. Po jo, është do t'i jepte siç janë festivalet. Mund kanë festivale që kanë kredite të tyre dhe kur një film që ka marrë pjesë në këtë festival, pastaj ka shfrytzuar si një trampolin ose si një mundësi shumë të mirë për të parë nga kritika dhe pastaj për të shkuar më tutje në Oscar, pse jo, absolutisht. Është ndra çdo kinasti, çdo producenti apo regjisor që prodhon një film që të arritë ta çojë deri në Oscar. Kështu që do të ishte shumë e bukur nga Shqipëria ku flasim ne, do të ishte shumë e bukur që të rriteshin shanse dhe të kishim jo thjesht vetëm një prani në tapet të kuq të përvitshëm, por të kishim filmat edhe tanë, por edhe filmat që marrin pjesë në festivale që janë ndërkombëtare, por që e kanë këtu gjenezën, domethënë në Shqipëri, në Tiranë, siç është TIFF-i, do të ishte shumë bukur që të arrinin, të kishin shkëlqimin e tyre, të merrnin edhe më tej se sa nominimi. Edhe filmat nga Kosova, edhe filmat nga Shqipëria, por çdo gjë do marri atë kohën e vet, sigurisht. Domethënë edhe për filmat shqiptar, sidomos se Kosova është pak më përpara se sa ne, pak më përpara, them pak më kështu, se në fakt është shumë më përpara në disa gjëra. Por ndoshta do të presim atë momentin e duhur. Dëgjoj me ëndi dhe nuk guxoj të të ndërpres sepse ke aq informacion, sa që ndonjëherë dhe ne që kemi mbaruar për aktrim, mrekullohemi duke dëgjuar pasionin tënd të për filmat. Më pëlqen të zbërthej pjesën edhe jashtë kontekstit të veprës artistike, sepse aty mund të gjejnë të gjithë së mbështetjen, frymëzimin, edhe aty që thonë, mos e braktisni kurrë ëndrrën, sepse sa Kim Hukuan, unë për pak e lash ëndrrën time. Edhe në moment të fundit e rifitova, më thënë, ai për pak ishte duke u dorëzuar për atë. Aktore, no, Matha, fitova Oscarin, nuk ka të bëj se sa vjeç je, po sot tha, unë kam fituar një Oscar. Ky është motivi për artistët e rinj, ky është motivi për artistët që ndosha nuk ja kanë dalë, do të shkojnë deri tek ëndra e tyre finale, sigurisht nuk do të shkojnë gjithë. Por në momentin që por disa do ta prekin patjetër kampionin. Do ta prekin disa, po në momentin që ti do bësh një film të mirë që do të kënaqësh, një rol të mirë, një skenar të mirë, një regji të mirë,
do thua është mirë, unë arrita deri këtu, e bëra këtë, do bësh dhe një përpjekje tjetër dhe se cili do të arrija atë që do të mundet. Janë shumë rrethana që e bëjnë suksesin, nuk është vetëm puna në qartë, vete. Qartë, është e vërtet. Është, janë edhe vendi ku ti ndodhesh, gjuha, bashkëpunimet, janë shumë gjëra. Dhe më është momenti kur artisti takohet me magjinë. Kështu që unë do ta mbështes të film, sepse ka shumë gjëra brenda që frymëzon. Ari, ke ndonjë fytyrë? Filmi gjerman ka fituar 3 çmime si filmi më i mirë ndërkombëtar. 4, ndoshta 4. I muzikës dhe i kinematografisë. Pyetja ime është mos dëshmon të kundërtën përderisa në Oscar përderisa është vlerësuar si çmimi më i mirë i kinematografisë. Jo, kinematografia është pjesa me figurën, nuk ka të bëj, është kategori më vete, nuk ka të bëj filmi më i mirë, përfshin shumë kategori brënda, përfshin shumë element brënda, përfshin aktrim, editim, dhe çdo gjë tjetër, kështu që nuk mund të thuash që ai fitoi filmin për kinematografin, për figurën, apo për kudion, për do më thënë për mënyrën se si është gjiruar, që aji është filmi më i mirë. Por sigurisht aji është e pjesa tjetër që fitoj pjesën e mbetur të Oscarit dhe është numri 2 në Oscar që lulzoi. Ky lulzoi dhe u shfaq shumë në BAFTA. U vlerësua jashtëzakonisht shumë në BAFTA, në Golden Globe, nuk fitoi pothuaj se asnjë lloj gjëje. Por edhe ky është një sukses, sepse edhe ky hyn në filmat me një buxhet jo fort të ulët, po mirë, me një buxhet të moderuar dhe që është mbështetur nga Netflix. Domethënë nuk është produkt hollywoodian i studioveve të mëdha. Është një produkt madje nuk e di studio A24 që ka bërë këtë Everything Everywhere All at Once, ka është mbrapa edhe një produksioni, po jo gjerman, një film i tjetër që është përsëri në Oscar. Domethënë edhe një studio e vogël me shumë buxhete vogla ja ka dalë mban. Është ai është le të themi ekranizimi i tretë ose versioni i tretë i librit të ri Maria Remarque, është i fuqishëm. Gjermanët ja kanë dalë mban që ta sillin goxha mirë mesazhin anti-luftës. Mendon se mund të ishte ky një çmim fitues, një film fitues në Oscar? Po fitoi ai, i mori çmimet jo, po them, nuk ishte mori, më, domethënë tash Oscarët përgjithsisht, shiko, nëse mendon që mbeti Fableman, Steven Spielberg mbeti pa asnjë Oscar. Do të thuaj që Butler pa Oscar. Thuaj që produksioni gjithmonë, shikom, ka gjithmonë mbetje të emrave pa Oscar. Ne e kemi ndjekur vit me vit, kemi patur pa kënaqësi tona. Letër dashurie kushtuar kinema, sa e Spielberg. Edhe është film autobiografik, edhe është shumë i bukur. Jimmy Kimmel bëri pak shaka aty dhe tha, ata që kanë luajtur aty tha në film kanë hequr keq se do ketë thënë Spielberg, mamaja ime nuk e thoshte kështu këtë fjalë, e thoshte ndryshe. E kishte këtë batutë. Jimmy ka bërë shumë batutë aty, tash nuk jam pëlqyer. Ka bërë batutë, po tash ti do shkojnë, shiko, ajo në të përgjithshme në vetë, Oscar i edicioni 95 ishte i qetë, nuk ishte problemet të mëdha, kishte pak momentin që u quaj një sili ash për kundrejt Malalës, që i bërja të pyetje, që i nga të smoj, por ajo e kaluj me shumë fines, dhe ta unë flasë, po, unë tha flasë vetëm për paqen. Dhe e mbyllë me shumë fines dhe shumë bukur, por sigurisht në rrjetet sociale u komentua. Ajo që u komentua dhe më shumë dhe më bukura ishte pjesa e Hugh Grant, në qofë se keni ndjekur, në qofë se kemi mundësi ta flasim, që bëri intervistën me një modele të Vanity Fair dhe ai reagoi shumë keq. Ai reagoi shumë keq dhe pati reagime të dy anëve, por reagimi më i fortë në Twitter nga personalitete apo figurat e njohura të botës atje të kinemasë, të artit etj. Ishte më fal, nëse ti nuk doje të bëje një intervistë, atëherë pse shkove dhe u përgjigje? Po, ai pa që pyetën e parë tregoi arrogancë. Sepse nuk ishte dëshirë fare dhe në një farë mënyre unë i kam qarë hallin asaj që ka bërë intervistën. Në pozitën e gazetarit, sepse ajo bënte pyetje për dalin nga situata dhe merrte disa përgjigje që e vinin akoma dhe më shumë në siklet. Më thënë, a ju thoshte që a e shijove ti filmin ku luajte, që ishte i nominuar, a i thoshte unë luajta bëra vetëm një kameo, do më thënë, u shfaqa vetëm për 3 sekonda. Po mi puna thua, a ishte e bukur, a do më thënë, a i thoshte që unë s'kam parë gjë dhe nuk ditë që të them, e dhe shë po mi kost, me qëfa ke veshë ti, edhe a i thoshte kam veshë kostumin ti. Nuk do doja t'isha në vundin e saj, absolutisht. Po, për të mësu për batutën, batuta me fort doja, sepse duke e njohur veten do t'i kisha thënë një fjalë që do t'a kisha që ditë. Batuta me fort ishte panajeri do i bisedën, po me një njëri që s'është prezenti bje. Më thënë, a i e nëzori gjitha të shumë i znak, shumë sarkastik. Edhe kur e pyeti në fillim, se ndoshta po ta keni insertin aty është më i bukur ta shikoni drejt drejtës dhe do ta më lejo Rovena, do ta rindjekim insertin dhe do të rikthehemi në studio për të folur përsëri mbi këtë debat
të zjartë që kemi nisur këtu në një gotë roze. Most excited to see tonight? To see? Yeah, well, I know that you probably watched a few of the movies. Are you excited to see anybody win? Do you have your hopes up for anyone? No one in particular. What are you wearing tonight then? Just my suit. Your suit? Who made your suit? You didn't make it. I can't remember, my tailor. That's okay. Yeah. Shout out to the tailor. Yeah. So tell me, what does it feel like to be in Glass Onion? It was such an amazing film. I really loved it. I love a thriller. How fun is it to shoot something like that? Well, I'm barely in it. I'm in it for about 3 seconds. Yeah, but still, you showed up and you had fun, right? Almost. Jemi rikthyer, e kemi ndjekur me teleshikuesit që ndjekin një gotë roze. Do ta vazhdojmë? E vazhdojmë patjetër. Se do të flasim edhe për filmin shqiptar. E gjithë pjesa më e bukur ishte ironia e tij me emrin e revistës Vanity Fair, që vjen nga libri William Thacker, Panajiri Kotësive. Dhe aty dukej që intervistuesja ishte pak si ose u përpoq ta kalonte që janë këto i sjellim në Vanity Fair, u përpoq që ta kalonte pak me kujdes të, ose ndoshta nuk e kapi ironinë e Hugh Grant që e cilësoi pak a shumë Oscarin ose në fakt tapetin pjesën aty si një panajir të kotësive, duke u referuar pikrisht librave, sepse janë dy vëllime të William Thackerit. Dhe pastaj çfarë kështu filloi dhe çfarë vazhdoi më tutje ishte akoma edhe më sikletshme. Upa. Ai arriti të merrte atë Oscarin e vet, si thua, vëmendjen e vet që në intervistë. Dhe ishte shumë gjë virale kjo pjesë. Edhe më thon për komente negative. Ai ka thënë për shembull, puthja më e keqe që kam pasur ka qenë me Sara Jessica Parker, ma ka shpifur. Dhe ka thënë kështu bruto fare, nuk është se riruhet. Nuk ka filtra fare në mënyrën se si përgjigjet. Mbase është humor anglez, ku di. Po s'kemi një orë do një anglez. Kështu thonë që anglezët se si e kanë humor, ne kanë pak të anglez ti Elda. Do të ndalojmë pak te filmi shqiptar. Këtë vit Shqipëria u prezantua me filmin Një filxhan kafe dhe këpuc të reja veshur. Skenar dhe regji nga Gentian Koçe. Njërën për këtu për metrajën e gjatë di unë që është Gentian Koçe. Po. Pastaj për pjesën po. Po. Nuk është hera e parë që Gentian Koçe ka marr pjesë mos gabojë. Si është puna e filmave, në përgjithësi shtetet zgjedhin filmat që shkojnë në Oscars. Në bazë të rregulloreve që ka Oscari, filmi duhet të jetë i shfaqur, e disa rregullore të tjera, dhe shteti pastaj bën zgjedhjen, ka një bord të caktuar, qendra kombëtare kinematografisë, e cila shikon filmat e vitit dhe zgjedh se cili film do të shkojë. Oho, ne kemi që nga filmi Kujtim Çashkut, Kolonel Bunker, tani nuk e mbaj mend fiks vitin, po mund të kemi një dekadë gjysmë që të çojmë filma. Janë pritshmëritë, si janë pritshmëritë me filmat shqiptar në të ardhmen. Rëndësi ka pjesëmarrja. Te kemi pak të vështirë, sepse... Rëndësi ka pjesëmarrja, jo, kemi patur filma shumë të mirë. Me një rezultat shumë të ngushtë. Jo, e ke unë jam... Unë nuk e di pse e ke merë një këshu me humor këtë gjëmë, por unë kam shumë besim që një ditë do të shkoj një film shumë i mirë dhe ne do të ndërojmë me një Oscar. Nuk ka asiloj humori në këtë pjesë. Për mua ka qenë gjithmonë shqetësim që filmat shqiptarë prodhohen me shumë sakrificë dhe pastaj kur shkojnë në Oscar kanë një moment tjetër që ose nuk kuptohet shumë ose nuk kemi fuqi marketuese të tillë, sepse do duhet ta marketosh shumë fort. Do të kisha qendruar te marketimi. Duhet ta marketosh shumë fort filmin me anëtarët e akademisë, që ta shohin, të bëhen review të ndryshme, recenza për filmin, të përkrahet, të lobohet për filmin shqiptar. Filmi shqiptar është në gjuhën shqipe, gjuha jonë është e mrekullueshme, është shumë e vjetër, por përsëri mbetet e vogël për krah produksioneve që janë anglisht, frëngjisht, gjermanisht, etj. Po edhe këto po të shohësha, filmi gjerman bëri çuditë, që jo vetëm ishte në kategorinë e filmit të... Unë jam besim plot që dhe ne do të... Ishte jo vetëm në kategorinë e filmit të huaj, po ishte edhe në kategorinë e filmit më të mirë, dhe më thëmë, kandidonte për Oscar edhe pse ishte një produksion. Ne mundësit i kemi të vogla për të realizuar një film, por kemi regjizor shumë të mirë, drejtor fotografie shumë të mirë, aktor shumë të mirë. Absolutisht, por kemi një skenarist shumë të mirë. Shikon, ne kemi nevoj për pak më shumë mbështetje financiare. Atë thash, mundësit i kemi shumë të vogla. Janë disa gjëra që unë them që në qoftë se ne lëvrojmë artin për ditë, edhe nëse ne arrim të bëjmë filma
pak më shumë, diku mirë, diku keq, diku shumë shumë mirë, diku mesatare. Del nga dal fillon dhe si thua, latohet. Edhe arti bëhet pak më i mirë, fillon edhe vetë artistin, nëse arrin të prodhoj filma, nga filmi në film shënon një rritje. Be filmin Pinokjo, Elda? Jo, nuk e kam parë. Do shkojmë ta shohim bashkë. Urtësua si filmi animacioni më i mirë. Animacion më i mirë. Mendoni se ishte një film që mund të nominohej në kategorinë kryesore? Po deri tani nuk kam futur filma të animuar në kategori kryesore. Kështu që nëse ata do të vendosin, Akademia do të vendosë që ta shkrijë dhe filmin animuar më të mirë dhe ta fusin në të bëj nga 10 i bëj 15, le të themi, kategorinë e filmit më të mirë, atë do ta vër, do ta vendos aty. Këta i kanë ndarë në zhanër, vetëm ndryshim që ka qenë është që brenda filmit të gjatë artistik nuk kanë bërë më ndarjen muzikal, komedi, dramë, horror, fantashkencë apo ku diun çfarë mund të jetë, dhe i kanë futur të gjithë në një. Qartë. Filmi animuar është gjinim më vete, edhe pse Guillermo del Toro thotë, animacioni nuk është një film vetëm për fëmijë, është edhe për të rritur. Ai e ka thonë pikërisht këtë pjesë. Nuk e kam parë, por ke parë filma të tjerë. Sa të duash. Sa të ulem me mbesat dhe më beson Rozi që filmat e animuar që janë prodhuar vitet e fundit janë shumë më interesant për fëmijë, po po. Janë shumë më interesant se shumë filma për shembull Blond që përmendi Rovena me Marilyn Monroe, unë vuaj ta 10 minuta me shpirt ndërdhëm që dua ta shikoj dhe dua. Po nuk më shtyej si film. Domethënë ai mund të ishte film shumë i mirë, por ishte ndërkohë një film i animuar që kam parë me Tim Mbes, që quhet Red Shoe, e kam parë 4 herë dhe nuk jam mërzitur. Me atë që nuk të pëlqej Blondi, ëh? Përgjithsisht filma të animuar hyn në kategorinë e filmave familjar, ëh? Përgjithsisht. Blond është ana e herët e Marilyn Monroe. Në qoftë se ti do ta shohësh, ata e kanë dashur të kujtohet për trajtimin se si e kishin trajtuar. Po, pikërisht, ata e kanë dashur ta sjellin në këtë formë që të jenë, më thënë të krijojnë një anë tjetër të Marilyn Monroe dhe për mendimin tim edhe të thonë një çik këtë pjesën e një ikone. Çfarë ndodh pas atij shkëlqimi që shohin njerëzit? Faleminderit. Elda, po të bëj pyetjen e fundit, sipas te, ja arriti qëllimit kjo ceremoni, domethënë po, po, ka qenë përmendimi. Publiku mbeti i kënaqur nga gjithçka që pa në çmimet Oscar. Mendoj që po. Dashamirësit e filmit. Mendoj që po, sepse ka qenë, e thash edhe në fillim, ka qenë një ceremoni klasike, ruajtja ato kornizat klasike dhe filma kishte filma të mirë. Kështu që mendoj që patjetër që i ka plotësuar pritshmëritë edhe ka qenë një Oscar i mirë. Dhe hoqja ato shijen e keqe të Oscarit, vjet nuk kemi folur për Oscar neve. Neve vjet kemi folur vetëm për plakën atë që i ka dhënë Will Smith. Domethënë të eklipsoi një gjest kaq banal, një ceremoni kaq të madhe. Kështu që mendoj që ky Oscar ishte shumë. Ja arriti qëllimet. Do të kemi filmat Oscar në mbi 12% krahasuar me vitin e kaluar. Ashtu statistikat e vërtetojnë që ishte një Oscar i pëlqyer, pavarësisht faktit që vuri një kontrast shumë të fortë midis filmave të pavarur që dominuan, filmave, mos harojmë këtu dhe fitusin e këngës origjinale që ishte Natu Natu i famshëm, filmi indian, domethënë filmat që ose aktorët aziatik etj etj, përkundrejt filmave që janë nga më të arkëtuarit në Amerikë. Ka vënë kundër pak ato siguritë e forta të Hollywoodit në Oscar, po flas në Oscar, në arkëtim e pse është tjetër gjë. Rovena, të falenderoj që u bëre pjesë e një gotë roze, jemi kënaqur. Elda, faleminderit që erdhe, por nuk do të jetë hera e vetme. Jo, është e para, por jo e fundit, them unë. Ju pres përsëri në studio për të folur për tema të ndryshme, për sa i përkasin artit, kulturës, veshjeve, gjithçka që ka të bëj me syrin, me të bukurën. Unë ju falenderoj që ishit me ne në një gotë roze, nga unë dhe Ari Metani, ju e dini, ju kemi zemrën kalofshi bukur. Ai lulul.